d'acord! Nu cântem d'acord! Nu cântem d'acord! Ata u turoj që nga 7 kërkesat ne kishim bërë në një nga pikat. Për tavolinë nga 25.000 lekë që e kam bërë, që është e paogjikshme, e pranuan që duhet të zerohet. Sepse nuk tavolina mbi vendoset me një sipërfaqe tjetër që paguhet. Në lidhje me sipërfaqen që shfrytëzojnë bizneset, me qënë se ata nuk e pranuan propozimin fyestar që kishtë bënde me 1500 lek të ishtoj indeksimi i 7 viteve të fundit që nga vendimi nëmur 3 i viti 2007, ne i dham një zidhje të dhimshme disi, por për të arrit në një marveshje që ka të bëj me dhe që duket fair dhe korekte për gjitha palët, për krimin e fashave të ndryshme të pagesës. Argumenti kryesor i kryebashkiakut është që abuzohet me hapësirën se shumë e lirë dhe e zënë, hapësirë pa fund. Okej, thamë, këta që hapen pa fund, le ta paguajnë me 10 fish. Ata ishin shumë kundër dhe për këtë në fillim, por në momentet e fundit, pas një tensioni që u krijua ndërmjet zotit Neranzi, i cili me të drejtë uli këmb që mos bëhet diferencim ndërmjet bizneseve, mos trajtohen ca në 90 ca të babës, pati një konflikt gati në kufijtë e një konflikti të problematik, kryebashkiaku disi reflektoi bashkë me stafin dhe u la e hapur që për pas nesër të merret vendim në lidhje me këtë pikë të fundit që u propozua. U pash tension, në qoftë se nuk ka marrëveshje, këtu ka percipituar situata, fatkeqësisht. Takimi nuk ishte serios, në asnjë pikë nuk ram dakord, e tham që e vetëmja pikë ishte thjesht sa për populizëm, për të gënyer disa tregtarë të vegjël, ka dhe disa tarifa tjera të cilat nuk janë bërë publike. Nesër ne do të mblidhemi përsëri këtu për të kërkuar të drejta tona, që një nga drejta tona janë ulje e taksave, sepse me për logaritje që kemi bërë dhe me ekspert me këto taksa, ne në fund vitit jemi të falimentuar.